Ju thash që do të rokasim diku. Do të rokasim diku pa tjetër. Sot kam ardhur tek Lorenz Gartenbau, i cili është sponsori Folship Show-t dhe është një person shumë i dashur dhe i mirë, njëri human, një biznesmen i suksesshëm, i cili nuk ka dëshirë me dalë media, nuk ka dëshirë me dalë në kamerë, e kam lutë disa herë me dalë në ekran, por thotë jo. Sot kam vendosë dhe ju kam betu që do të vi në zyra tua pa të pytur dhe pa ditur ti. Sot kam ardhur edhe përpara se të shikoj më është në zyra apo jo, duam të shikojmë pak ambientin e ti, makineritë e ti dhe dekorimin e ti të jashtëm këtu në Sofingen Lorenz Gartenbau. Shikoj pak flamurët ku i ka këtu përpara, kamerat lutem, edhe hedhja një sy makinerive dhe oborit ti këtu, pastaj do të rokasim tak-tak në derën e ti për të shikuar është në zyrë për të zhvilluar një intervistë. Të futem me të shikoj edhe njerëz se nuk i kam parë asnjëherë nga afër Lorenz Gartenbau, nuk e kam vizituar asnjëherë. E kam parë kështu në spot, në video, që ka shumë makineri, ja shikoj pak hedhja i sy këtu, ja si fillojnë nga kjo vogla këtu. Fillojnë të gjitha këto të mëdha, këtu janë bagerët. Në qoftë se ecim këtu kemi plus të tjerë bagerë i madh dhe këto tirat janë këtu për nuk e marrë vesh o vla, lloj makinerish, por shqyr zotit që kemi shqiptarët sukses shumë shu. Këto janë ato pirunat, si quen këta nuk e di, si quen, si e kanë emën Shqip Harova, e kam ditur. Këto janë për shtypur rullat, ndoshta për shtypur token, nuk e di. Shikoj e pak, shikoj të gjitha edhe kjo zitori i vogël, ja zitorat gjithë me renë. Sukses i papar, pun e mirë, e sukseshme e pastër. Kjo është vërtet për të krenuar kur ka shqiptar të sukseshëm si puna e Lorenz Krasniqit, i cili nuk ka dëshirë me dalë media, por sot ja kemi bo betë që pa dalë pasha nonën se ka njetë veç në qofë se nuk është në zyrë. Se fitova bastin me të, më ka thonë jo mas hajle, jo zvi. E kështu që shikojmë pak edhe anën tjetër tek makina që ka, se nuk janë vetëm këto. Shikoj pak ku i ka vendosë Lorenci dy rojet e ti këtu. Dy rojet që ruinë ambientin e jashtëm, dy luan. Vazhdojmë nga anë tjetër. Në qofë se hecim këtej, kam pas dëshirë me vizitu. Në qofë se hecim këtej, ja ku e ka vendosur këtu këtë rrëthimin me Lorenz Gartenbau, me logon e ti. Ja ku është makina më e vogël që e ka vendosur këtu e fundit. Ka hongër, ka pi, është rritë, është bosa kjo. Edhe kjo ka hongër, ka pi. Ja bosh, është bo binjak me këtë, se të dyja një lëj. Ka hongër, ka pi, është rritë pak, edhe është bosa kjo. Ka hongër, ka pi. E ka boj motër, është bo një lëj binjake, ka hongër, ka pi, është rritë, është boj mavë. Sa kjo këtu, ka hongër, ka pi, edhe është rritë, është boj mavë këtu, edhe me punu, edhe me bajt gjona mrena. Edhe hanepin, por edhe e nëzjerë vetën, këtu ngarkon gjona për punë. Edhe këtu më si duket, Lorenz Gartenbau pas ka 10 vjetorin e firmes saj, të cilës i urojmë shumë suksese në të ardhmen, si që ka sukses, por ti dy trafishohet për seri suksesi. Ja, dhe atje ku i ka myldet për të hedhur mbeturinat e punës, edhe suksesi i vazhdojnë. Bravo! Patë edhe makinerit me dhjetra dhe me qindra të Lorenz Gartenbau, dashtë zoti, kemi sot në byro,
sepse siç e thash edhe më parë, Lorenci nuk ka shumë dëshirë me dalë nëpër media, por inshallah s'po na del më në stups. Më na thon pse ke ardhur vëlla. Ta provoj Mirage Zilës i bjelli herë, se shqiptarit nuk i pritet para një 3-4-5 herë për i heri. Shofim a është Lorenci këtu apo nuk është këtu? Nuk hapet dera. Nuk hapet dera. Në qovë se sështë nga ka shku huq. Për shëndë e Të në gjatë jetë asë. A e mirë? Mirë fëllë ndetë. Po jo? Mirë të gjeta. Mirë sërtë. Ky është Lorenz Krasniqi. Më falë të lutëm pak Lorenz e di që se ke shumë me dëshirë kamerën e di. E kam marrë vesh e kemi diskutuar 500 herë privat. E kam ardhur pa e treguar, sepse i kam thonë një ditë kam me të ardhë. E patëm fut bas, tha jo po, thash po. Erdha sot edhe duhet ta prezantoj sepse ky është pronari i firmës Garden Bau, qindra makina rive që pat ju për jashta, edhe një njerëz i suksesshëm në Zvicër dhe kemi nevojë me prezantuar njerëz të tillë në ekranin ton sepse është frymëzim për çdo të ri dhe të re që jeton në diasporë për të qenë shembull i mirë. Lorenz mirë se gjeta, kam dëshirë me zhvillu një intervistë me ty sot nëse më pranon. Po s'm pranove un kthehem prapsh. Tashi, ti më ke thonë që jo, privat. Sot jemi publikisht unë ndjek miliona shqiptar, po që i zoti më thuj jo dhe unë më po kthehemi iku të shtëpia. Jo, më ne jemi shqiptar, mirë se të ka pronë zoti. Qa fletë, e shikon, publikisht thot mirë se jarë. Falim dhe e shumë, mirë se të kom gjetë dhe vazhdojmë tashi kamrare me mua, sepse du të flasim pak me Lorencin për punën e ti të sukseshme në Zvicër. A e patët vështirë me pranu? Jo, marrë se kemi të vështirë, se ne jemi shqiptarë, se si ta kemë të vështirë. Mirë se Marko, kemi gjithë. Falënderit. Kënaqësi që sot pranove dhe kënaqësi që gjeta sot në zyrë, se unë e di që je shumë i angazhuar dhe punon shumë, edhe kam pas dëshirë me të prezentu me publikun edhe me nga tregu pak më shumë për Lorenz Garden Bau. Sporë mirë se një ardhë, ju përgëzoj për emisionin që keni. Ju falënderit për kohën. Ju rëjë gjithë të mirë, gjithëve, në barë stafit juj. Ne jemi një firme vogël, kemi filluar në vitin 2010, tash kemi të kumë 10 vite karjerë firme, jemi ndërtime sipër, unë kam filluar vetën, me bashkëshorten, me vëllajnë, por ndërtua kanë shokët. Shokët? Janë ata që punojnë gjënë tërë kohës. Por arkitekti kësaj pune është Lorenzi dhe sajë? Po ne bojmë ata që ashtë e mundshme, por spakti punën e kryjnë ata. Ata janë mundim qartë, ata e bëjnë gjatë tërë kohës, gjatë tërë vitit, shi, borë, nëzet, ata janë gjatë tërë kohës janë për jashtë. Mirë sërët, sporel din. Po sporel dhe marim ka një kafe, një gotë raki, se e kemë zakonë në duga gjeni. Edhe raki janë? Edhe raki. Hajde mërë kohë flivduhe. Hajde herë raki këtu me pi, edhe ka një kafe, e kështu që ju mas më shikoni mu ose Lorencin, se po e pi më ka i gotë raki. Mas e pin ju. Unë e Lorenci po e pim, si shka thonë Ramushi, tradite kena na duga gjinsit, malësor, jemi duga gjinsit, jemi na duhet me pika i gotë sa për nëzemi, se është pak ftoft. Te Lorenz Garden Bau në Sofingem. Firme sukseshme që do pysim Lorencin për suksesin e ti, do e pysim për shumë gjëra, në fakt do e pysim edhe për mardhonin e ti me komunat këtu në Zvicër, sepse ka bashkunim shumë të ngusht. E kështu që derisa të ne bin kafet Lorenci, unë përri qëtu, e ju maj pak me mua bet juve. Raki rushi e pjek babushi. Ma mjë zë kërkushi. Qërë e, shi që farë shishe ola, e. Shikoj pak ku i delta, shikoj si hapet, si mushet gota, kjo nuk e di, shikoj pak si që farë shishe, kjo është një vesh rush. Ose në gjuhen malësorë që katunarski kalavesh rush. Në mbushën me raki rushi. Dy gota raki, i ka pru tre copa, tre gota raki i ka pru, se unë jam i madhë dhe ka dhe thonë që kjo i duen dy, për vete kjo pinje. Bukur. E stop alkoholit, e ta dini. Shikus dënëruar, dashur, asë një alkohol mos me pi. Kundra alkoholit, kundra duhanit. Kështë që ne po e pim vetëm sa për të nxejmje, me heq pak emocionet, se sot kene emocion. Edhe me kujtu pak atë traditën tonë.
si që kemi. Nësë du të me hum traditën, se ne malësorë të pimë. Lorenz, ne malësorë të pimë rakina? Mirë se të kam gjithë. Falim derit shumë për pritjen e për respektin. Pasha, nanën, kafet e mirë, rakia e mirë. Normal, lorgu. Ne kemë traditë, duka zhini, si të mos. Rakia rushit e... Po. E bomen e, në Gjakovë dikuna po? Në fratë, në Sekil. Okay. Baba im. Okay. Nga kush? Baba. Babi jote ka po këtë rakia? Okej, okay, gëzuar, pare mirë të gjithëm. Gëzuar dhe ju shikues nderuar që po na ndjeknin nga Vol Ship Show, a duhet kështu për i herë apo avash avash? Si dush, si të dush. Hajde shëndet jot. Oh, po të ishim konë për jashtë e ishim nëzë. Po, çfarë rakije mirë. Rakije mirë, dha, kjo s'bën asnjë gjë. Besëm, rakije bërë nga prindi i Lorencit. Bio 100% dhe pa përzime mas shëshera si gjo. Është e vërtet. Kalojmë tash nga rakia pak, faleminderit, flasim për Lorenz Gardenbau. Lorenz, ti sa vite ke në Zvicër? 17. 17 vite? 17 vite. Sa vite ka firma? Firma ka 10 vite. 10 vite? 10 vite. Okej, 7 vite të para, qa ke punu? Kam punuar një ndërmarje tjetër. Mm-hmm. Kompani tjetër, edhe jo ka bërë gati njëjtën punë. Atër kam startu. 12 kam startuar vet. Firma jote në Zvicër është lidhur sepse s'pari duhet të falenderoj që je sponsor joni. E mbështet emisionin ton. Kjo është shumë respekt dhe falënderim nga ana jon, sepse ne pa sponsor nuk mbijetojmë. Ne kështu që ti je një ndër ata që kemi këtë sezon. Shpresojmë vazhdojmë. Mirë, por në reklamën është që bashkëpunoni ngushtë me komunat. A mund të na tregoni pak si bashkëpunoni, ku bashkëpunoni dhe si startuat bashkëpunoni me Ne bashkëpunojmë me SBB-n, Mobiliar for Securum. Mhm. Po ne bashkëpunojmë me Kantonin Argaut dhe me Gemeindën Cofigenit. Dhe me komuna të ndryshme, arkitektura, fërvaltik, ndërmarrje të ndryshme, privat kund. Pra, domethënë, komuna ka zgjedhur Lorenz Gardenbau për punët e tyre që kanë. Po, i falenderoj të gjithë, por na kanë pështet komuna. Kantoni, Mobiliar for Securum, po ashtu edhe SBB-ja, që nga vitet e para që kemi startuar. Kemi një mbështetje të nga SBB-ja. A ka mundësimi na tregu pak saktësisht si filloi marrëdhënia jote bashkëpunimi me komunat në Zvicër? Po, me SBB-n. Po, me SBB-n kemi pas një kontratë, ta thëmë ashtu, si ishim duke punuar aty, dhe ata kanë pas për perspektivë një ndërtim të një Schutzwand, Lärm Schutzwand. Edhe edhe puna ishin para magazinës tonë. Edhe na thonë, a ke mundësi me në liru platësin? Edhe thamë, po, nuk ka problem. Thashë, të nejep një punë në ne, unë dojë liraj platësin në marrë dikën tjetër, mjetë. Edhe aty për aty kemi gjetë një kompromis dhe bashkëpunim, edhe ne kanë dhënë 27 shtëpi, cilat u kemë regullu, gartën për jashtën. Plus privat qdo klienti që ishte krye familjare sa shtëpije. ISBB-s. ISBB-s. Pastaj me komunën Argaut? Me kantonin. Me kantonin e Argaut. Ashtë pas 2 viteve ka ardhe, herë sigurisht Marcel. Kryetari komunës? Jo, ashtë prej kantonit. Mm-hmm. Ashtë për infrastrukturën e rrugëve të kantonit Argaut. Okay. Dhe e shof një njëri shumë e thjeshtë. Unë isha në punë, robat punës. Më dhe vjetë, mjerë dita. Tha, kënë një kohë, thash, po, s'ka problem, me gjithë shef. Edhe vi më ullëm këtu. Tha, pra ndaj, ha partnerët, thë, unë jam nga kantoni Argaut. O, jam mirë, pim ka një kafe. Pasaj më thëtë, ju më keni sjellë këtu ku jam sëtë. Thash, me gjithë shef, është knajsi. Tha kam pas gjithë mund, tash 2 vite që ndërtojmë unë tërfyrik, për me kalu tramvaj, e kam pas atë gjithë do vikend, regull pastër, thot ornik. Nuk kam pas njëherë, thot, abfalle, këso gjanësh. O, mbje, mbje. Thot edhe kam një pun, thot, për ju. Edhe aty kemi filluar. Tash asaj ko, bashkëpunojmë së bashku, me komunën, me kantonin, me SBB-n, por mëse shumë ti me Mobiliar for Securum, se aty jemi të siguruar firma jonë, të gjithë antarë të kësaj firme. Bukur, ngjyra e firmes dhe logo e firmes, kush e ka i dëvu këtë? Unë e kam zgjedhë.
Unë me një kolegë timin. Edhe në këmishë pas këtë vendosur Lorenz Gartenbau. Po, po, është ngjyra kemi si simbol Gartenbau. Punoni në gjithë Zvicrën, Lorenz, keni komunikim dhe bashkëpunim në gjithë qytetet e Zvicrës? Në varet nga individ, personat, kompanit, po thuja se po. Punoni edhe privat pra me individ caktuar apo vetëm për firmat të mëdha dhe me shtetë, me komunat? Punojmë edhe për privat, sidomos për shqiptartë. Mas shumë ti. Punani me shqiptar pra. Mas shumë ti klient kemi shqiptar. Mas shumë ti klient po, kemi shqiptar. Po, dhe i falenderojnë nga zemrat të gjithë. Bravo. Për mbështetjen e tyre që kanë bënë ndaj nesh. Okej. Okay. Lorenz Gartenbau, dekorimi e keni marrë vesh, gjithë bota ka marrë vesh dekorimi ambienteve të jashtme, më mirë se në asnjë vend tjetër. Ngjyrën edhe ti e zgjodhe vet. Po, gjyrën e kam zgjedhur. I përshtatet ambientit natyrës. Ka të bëjë me natyrën. Bukur. Përndryshe Lorenzi është shumë njëri mirë dhe në momentin që mora iniciativën për të ndihmuar njerëzit e prekur nga tërmeti në Shqipëri, Lorenzi më mori në telefon, tha Altini ke 10.000 franga nga unë për t'i shpërndarë tek njerëzit e prekur. Për këtë jam falënderues, ja falënderoj publikisht sepse është një shenjë respekti dhe humanizmi nga Lorenzi. Pra nuk është vetëm një biznesmen i suksesshëm, por është edhe një njeri human. Lorenzi, sa punëtori ke? Jemi 12 persona. Ja, okay, pagu tash, besoj rrogat komplet në rregull, ë? Duhet më i pyet ata. Duhet më i pyet punëtor, ë? Duhet më i pyet punëtor. Edhe një gjë, nuk kam punëtor, kam vetë koleg. Vetë koleg. Nuk i çun punëtor? Jo, jemi familje. Bravo. E ndërtuam së bashku. Mhm. Gjitha këto gjëra që kemi bën kanë ndërtuar ata. Unë e fillova, por e ndërtuan kolegët e mi. Ata po e mbajnë. I falenderojnë nga zemra të gjithë dhe familjet e tyre për mbështetjen që kanë bënë kësaj firme. Bravo, shumë respekt. Gjithë punëtorët i kesh shqiptar? Gjithë janë shqiptar. Gjithë jemi shqiptar, gjithë jemi një familje. A ke mendu me hap një Lorenz Gartenbau në Kosovë? E kam mendu disa herë, por nuk e sti si ta sqegoj. E bëj me gjithë zemër. E ndjej mungesë Kosovën në shpirt. Po nuk e di se si do funksionon atje tash për momentin. Ta 17 vite jam, shumicën e kohës jam në Gërbet, jam në Zvicër, jam adaptu. Sta mërmenja mu këthy në herë kotë, po bëjmë, po supozojmë, që kur duhet mu këthy, a këthesh? Si të thamë, me trup jam këtu, po me zemër jam atje. Më ngonë shoqënia, rinia, ku jam rritë. Unë jam marë moshë 23 vjeqare në Zvicër. Pak pardur brënda, Lorenz, për jashta i pam shumë makineri, shumë bager, skavator, të gjitha ato, vlasi, si jarin të shi me i ble, ose si jarin me i mbajt, ose si jarin me o pagu taksa, së ku di unë se si funcionon. Mendime në shokve që punojnë këtë firmë, gjitha janë mundi dhe kontributit të ne, të cilë të kanë bëha ta. Pse s'ke dash me dalë në emisionin tim 500 herë më ke thonë jo, pse? Po nuk është natyra ime. Unë jam një fshatar i thjesht, ma shkurt e më. Po pse qa po duknam, qytetar po duknam? Po tash se di ti me këta mikrofona, me këto kamera, me këta skalvaturat e tua, po më dukër si ka orë ministria këtu. Shumë respekt. Hajde ta bëjmë gëzuar e herë këtu ta pak kafe, edhe... Dere sa të pim pak kafe në Lorenzit, lutem, edhe janë njësy pak ambienteve të Lorenzit të në Gartenbau në zyrat e ti në Sofingen. Kështu, personalisht ti nuk punon, punon? Po, punoj. Çdo mëngjes. Mëngjes herë dhe në mramje vonë. Okay. 6 ditë javë jam këtu. Me dashtë edhe nuk punon? Jo, nuk është atërsyshe, nuk mund të them, nuk mund jetoj pa punën. Mm-hmm. Jam i rritur me punën. Si fëmi jam rrit me punë. Okay. Unë jetoj prej punë, e du punën. Bukur, e do në punën. Në Kosovë që ke punuar për para se të vishë në Zvicër?
Pa me tregu se kam punu në Kosovë, ma mërmenje se kemi o qesh. Unë jam rritë në fshat, kam jetu në fshat, po kam kryu mjekësinë e përgjithshme, kam punu në spital, si teknik medicinal. Ashtu? Po. Okay. Edhe temën e diplomës se kam pas anemia shkaktuar nga mungesa hekrit. Oh. Po. Bravo, e ke ushtruar atë punë në Kosovë? Pa kemi ushtruar në Kosovë, po këtu jo. Edhe kur erdha këtu, personalisht, Herr Hottiger, Gemeins President, Fotsofike, më ka thonë, mas edhe të herë, më ka, të lutem, vazhdo prap ato që ke kryrë në Kosovë. Këmë thonë, jo se nuk e du, naturën, jetoj për naturën. Jam një njëri që jam rritë si bujkë. Po në qofë se unë ose një shqiptar që puna ndjek nga emisioni tashi, është në Zvicër ose në Gjermani, jashtë të Zvicër së punoni, apo jo? Jo. Vetëm në Zvicër. Vetëm në Zvicër. Okay. Nëse, mjafton në Zvicër janë 1 milion shqiptarë, shqyrë zotit, në qofë se dikush pondërton një shpi ose një blok ose diçka, edhe ka dëshirë me të pas ty për dekorimin ambientit jashtëm. Ok, të kontakton numërin e telefonit, në website e kodiju në gjitha këto. Mirë po, me çmimet, besoj nuk je shtrejt, lirë, na duhet me ditë në shqiptarët mas pare këte pysim, nuk pysim diçka tjetër. Ne na intereson kualiteti, se kualiteti yn dhe jemi sot ku jemi. Pozicionojmë këtë plac ku kemi sot, në gjendet të cofin genit. Bravo. A njef konkurencë? Jo, s'kam konkurencë, kam veç mit beverber. Ska konkurencë, gang. Ne nuk kemi konkurencë. Okay. Për fat të mirë nuk njohim konkurencë. A ke pas vështirë në fillimet tua në Zvicër? Shumë kemi pas. Sidomos në fillim kur kemi startu. I falenderoj ata çunat që më kanë përkrah, që kanë punu, që janë dhe sot japin kontribut. Në veçanti Bekim Nexhipi që është ai i mrekullueshëm, që është kryepunëtori, dhe ai më ka mësuar në këtë punë. Po. E ke akoma në staf? Po, është. Ashtë do të mbetë deri sa të jemi, okay. Ne dy. Je falendërues ndaj Bekimit? Ndaj Bekimit, ndaj çdo njanit që japin kontribut, por në veçanti për Bekimin, është një. Ai ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Lorenz Krasniqi, faleminderit shumë miku im. Një mesazh për shqiptarët e Full Ship Show që po na ndjekin në këtë botën. Miliona shqiptarë po shikojnë këto momente. A e keni mesazh për Full Ship? A e ndjekni Full Ship Show ti? Kam dëgjuar për Full Ship Show. Kam dëgjuar për Full Ship Show. Bukur kjo, jam aduar. Jo madhi, ej. Kam dëgjuar për Full Ship Show. Ky është ja stili i ri i dhënies dorës. Kam dëgjuar për Full Ship Show. Kjo ishte shumë e bukur. Okej, okay, meqense ke dëgjuar për Full Ship Show, po të tregojmë më tepër, po të njoftoj me Full Ship Show. Ka shumë shikuz, vla. Na shikojnë shumë, na duan shumë, na shkruajnë shumë. Dhe këtë jam shumë mirë njohës dhe i falenderoj çdo shqiptar në gjithë botën që na duan dhe na shikojnë. Mirë por, këta shikusit e mi dhe të Full Ship Show-t në çdo intervistë që japun me njerëz të si puna juaj për shembull, kanë dëshirë që ta dëgjojnë një përshëndetje për shembull për ta. A mundesh mi përshëndet të gjithë shikuesit e Full Ship Show-t? Me gjithë zemër, i përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë dhe ju uroj çdo të mirë në jetë. Ndesh Zoti dhe ju uroj çdo shqiptar kudo që është anë mban botës. Faleminderit të mirë. Faleminderit shumë i dashur Lorenz Krasniqi, shumë respekt, faleminderit për kafjen, për pritjen, faleminderit që pranove intervistën. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për ju. A kemi pranuar më intervistë me mua apo jo? Ma merr mendja se jo. Edhe ja, të lutem, jemi përsëri jemi live. Të lutem Lorenz, a kemi më pranë? M'fali, kërkoj ndjes shikues nderuar. Sepse nga një herë vjen kështu spontanisht edhe qeshura. I dashur Lorenz Krasniqi, do pranoni përse i intervistë në mua apo jo? Po kjo është strategjia e Altin Markut, se tash edhe 15 herë më ka thonë, një ditë du me të po në studio. Edhe i kam thonë Altin, nuk është natyra jeme për studio, për prezentacione, faleminderit, përgëzoj për emisionin, për çdo të mirë në jetë, familjes, ty, dhe mbar stafit tën. Faleminderit i dashur Lorenz miku im, shumë respekt, puna mbar, inshallah të kesh shëndet, private, në familje dhe sukses në punë.